Heshtja e diramas ndaj daj protestës në Himarës zgjati i vetëm pakor. Në një reagim të në rjetët sociale, kreu i qeverisë u shprej shqetsuar mbi tubimin për Alfred Belerin, duke të në argumentat e timbi pasojat negative që s'jelë këj zhvillim. Jam një jo vetëm shumë i kesh ardhur, por edhe si rozishe shqetsuar. Sepse kjo hapi hedhur si këmba elefantit në një dyqan qequrinash, mund të sjedh pasoj regresive të rindesis e flamës të nacionalizmit, e të ndinjave negative reciproke që ja flam e flamë lindi në shtresat e keq informuara në grupet të caktura ekstremistësh, të cilet me zipresin këto rase me bidon benzine në dorë. Êshtë edhe një nga to situata tipike, kur në Balkan me rjeta jo shpreja, digje gjë organi për një pleshtë, pra ndaj dhe duhet folur e bërë qmos, që kytu mosjet kurse si rasti. Protestuësit kishë një kërkes të vetë me lirimin e kërëbashkjaku të zjedhur të himarës Alfred Beleri, kërkes të cilën e dira thosë se nuk mund të drejtojt ati, madje duke dhe në dhe provat se përse. Valë komësia greke jep qëtëtari shqiptar të akuzuar nga spak dhe mbajtur në paraburgi nga gjykata vendit, një status të ndryshëm nga 28 qëtëtare të tjerë shqiptar me komësi shqiptare, nërë të cilët edhe disa kërë bashkjak të partistime, që sot janë të paraburgosur në akuzën e të njëtë organ, me vendime identike të njëtëve gjykata, Politizimi kësaj qështje e si pas e diramos është apsurde duke nënvizuar me gërma të më dha se drejtësia është e pavarur dhe se Greqia ka që vende që kanë bështetur reformën tonë në drejtësi. Ky politizimi qështjes e drejtësis shqiptare, dheri në pikën që organizohet një protest këtu në Shqipëri nga autoritetet të zjedhura në Greqi, ndër të ciljet as më shumë as më pak, por edhe kërë bashkjaka dhe dy qyteteve më të mëdhatë të Greqisë, mund të shkonde skenarit e një filmi sarkastik për mardhenjën dërshetrore në një Balkan të denjt, për stereotipin e vetë vjetër të përplasjeve kushja mune e kushja ti, por jo realitetit demokratik të fshisis e Europiane mes një vendi antar të bëjes dhe një vendi që aktualisht negocion antarësimi në bëje. Alfred Beleri i koalicionit opozitar arriti të fiton të zjedit në himare dhe pse ndodhe i prapahekurave në nakuzën për shqit votash, ndërsa pret ditën e gjukimit nga drejtsia shqiptare.